ditë ku e kom lon shkrepzën e. Ja që e shkrepza në dorë, po jenë bo do vjetë, tash pa harrë njeri. Ha? Valla qysh po dhezën këta qira në gjithë shkrepze, se të mirë zaj. Për që vje kjo kohë kështu, bre, në pleqni mu bo romantik, isha pre në breg diellit. Po se thët njeri. Një, dy, tri. Po se thët njeri janë rini, janë pleqni. Bili unë e plak, plak, po ja grohin pleqni. Ma mirë po ma qetë. Ha? Qeshtu kallë, qeshtu. Po më duket, veç qëta qira po kallën për mu, se kërkush tjetër. Se? Ha? Fjalët e qiririt. Në mes tuajn kam qëndruar e jam duke u përveluar, që t'ua pakës dritë, natën t'ja u baj ditë. Shtale? Ha? A nuk je mira? Jo, pse? Qa po fol pa lidhje? Jo, ma s'jam tu fol pa lidhje, po fjalët e qiririt. Apo do t'i thëm fjalët e llamës? Thuja! Do t'i kallëm fitilat e llamës, do ja marrëm sugarisë nonës, a hej! Çka ki mre, çka ka lujt kështu fol? O, sonte është nata jote, nata e shtrigau. Oh, ma mirë nata jeme me shtriga një herë në vit, se nata jote natë për natë shtrigan. Fol more çka, fol more çka u bo me këta qira kështu fol? Oj, Sofi, a din keku? Pa. Tash e ka morë turku kekun e ka bo kec. Pa. E tash keci, Pa. po na i bjen fakturat me musteqe. Pa. Si të fryta të shtrejta shumë. Pa. E unë si i mequm, Ja. rrymen e kum nolë sahat e kum bo me qira i kum dhezë. Pa. Oj, Sofi, a din a herë më ma ndrua veç po, të ndroje për kaj herë? Yes. Po zoti të vroft. Po zoti të vroft i ke 10 qira të posë rrym e menojnë ma holla që këna lëshu shpin me qira. Oj, Sofi, kur men su mush edhe ti? Vallohi, so kesh të mush, u martova edhe që ato qaj po ta shkun. Pasha zotin, Çka gjani farftafti sa le që të kanë njënaj. Oj, Sofi, më kanë kap do ethe. Kanë kap bre ethe tonë të kapat. A, po, e? E, më zët graja më ras, që shtu që ditë e natë. Po të thoft goja e trofshin, troft blomba dysh që ki përpara. Pse? Po i qy që dikush nuk ka drua ti për lutesh me morë mraz. Oj, Sofi, që 20 vjet nuk e këm përjetu këtë knaqësi ofër Po, se para 20 vjetë e pa të knaq. Po, pse? Ëm shërdhëf. Për shqiptarin vesh tuta edhe të ftofti afrën afër, se kër ndryshe. Pa të ua, mama, mama se shkëma. Pasha zotin më kanë kap dhe ethe. Edhe mu bre, Sofi. Shumë mraz, o sonte, shumë mraz. Shumë mraz. Unë po të kallëzoj që kanë me flaj Salihi e Sofia, Isa, Hashimi bashk. Shumë ftoft është. Ftoft është. E tash mu, apo më bjen me flajt me Sofin, a me Hashimin? Pe vallahi çfarë bak të udhje ti të bjen me flajt me Isën edhe për kërhatke. Ah. Edhe një farë, a di se kyçel, a di kërhat hallë. Shoj me lje, lje, na t'ja lje. Pasha zotin, u mërdhina. Edhe unë e bre panar shfarë, Sofi. Pasha zotin, u mërdhina. Panar edhe unë e shumë. Ës më tanë. Pse? Për si e zotin i grua me nxe. Ani që shketi marrë të dru. Po ku po shka me ulë? Po po shka që me dru. Ulë, Pse? ulë, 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 ulë. Kena menu, Kjo s'nxehet me dru, po me plen ko qef. Kena menu që në Kosovë mas lufte, kena me pas rryme bëllak. E, kom di se s'ke me pas. Kena menu mas lufte në Kosovë, që kena me pas pare bëll. E, kom di se s'kena me pas. Kena menu mas lufte në Kosovë, që krejt kena me hi në punë. E, kom di se s'kena me hi. Po ti shka hamamin prona ktheshe për Gjermani mas i ke ditë krejt që të? Oj, Sofi. Që kem të marrë sociali bëll mirë për këtë kur i ke ditë krejt, shka na bishën këtë. Oj, Sofi, veni yt po të ngreke. Ti be mu e as ven jam as i huj kur që e. Kalzej drejt. Vallohi u mërdhina. Edhe unë e bre, Sofi, s'po dia s'ka me bo, se Ja, unë e kam një ide. Çfarë ide? Del që të? Hajde, be, i kut. Ku po të nërët ma shumë? Në Lpion. Për me bësëm. A që tu në për midisi, shpina, Midisi, a? për midisi, moment, marova. Që qek? Që tash ta nxej. Që qek? Oh, pelun vetë për shkon. Dhe nxej, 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 a? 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 O, e nale se unë dhe, u kall, u kall, këtu, ja, krejt. A kalla? U ha, sofi valë, bo, valë. Për me? Po, Ku po të nërë dikun tjetër? Duart, duart. Jam, jam, jam. Unë nxe, unë nxe, jam nxe valjen bon. A nxe vete? Jam nxe, po, unë kam jetë dhe jetë për mrena. Për mrena? Po, bre? A do më nxe fort tash? Po, vëllo. Hajde, shuta! Hej! Fal se ta se ngrota pa lidhe se po ta pore kush A je që ti? vi berke? A? Kush je ti? A, unë jam pikekit. Po, A djali Ajshes? po, pse? Se ma ke hup me musteqe? A, po, dhe i tash kena punu në kek, tash e ka morë keci, ka bo turkë, dhe në kanë shumë mustesë edhe neve. Për ma? Mirë po të e kam valloj. A që dole? Kur gjë veç fakturën e rrimës ja pruna. Ej, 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 kja pun për burra, s'ki pun me gra me fol. A Po ti, kupton? akshama, akshamllara sabah, shka jeti? Me zitë, Me ditë kanë sora? kanë dy. Pa? Sa orë faktura? Sa këtu, ko gjysë ardhë. E 130 euro. Sa? 130 euro. Ah. Po këtë qafi, qafi. Ka dal, ka dal, ka dal. Po e vjetër. Ka mori, mori vjetër. Sa ka ka ardha me veç pak? Sa ka... 130 euro. Ah! Qafi, qafi. Ka mori që Ma qafi. Ka dal që sa? Sa orë faktura? S'ka zaj. A ma këtë? Qysh më ka qënajt? Sa ka ka arë se s'pesha? 130 euro. 130 Pa, euro! më s'fal, more, më s'fal. Më do mos unë e bojë, ne? Sa orë faktura? Ka dal, për ka dal. Ka dal, që të vitu? Ka dal, që të Po, qëtë qëtë, qëtë jam. Po? 130 euro! Ah! Qafi, moj e vjetër. Pa më s'fal, bre, shumë, po me... Shumë. Val, val. Ka dal, që të vitu? Qëtë Nuk është shumë, bre, Po, nuk është nuk është shumë, e. Kur që nuk është Kur që nuk është, e. Nuk është shumë. Kur që nuk është. 130 euro. Ah! Po qafi, më e. Po, po. Shit, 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 shit. Shuj, hajde. Shuj, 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 shuj. shuj, shuj. Sa ke faktura? 130 Ah, no. Po, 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 mo, po. 130. Ma qafi se ka lënë. Ah, no, A ti maj? Një mam. Hu, ko hamër. Kape. Edhe qërë mos më përmen mo emna. O, si jam të përmen emra për numra, 120. A na heqën dhjeta? Jo, vëlla, 130. Ah. Ha, hajde.